Kryetari i Partisë Demokratike Ramiz Çobaj ka reaguar ndaj deklaratave të kryeministrit Rama gjatë vizitës në Shkodër. Në një postim në Facebook, Çobaj ka cilësuar si mashtrues kryeministrin Rama. Kemi bërë shumë për Shkodrën, sa po deklaroi kryeministri, duke përmendur stadiumin, teatrin dhe fototekën. Jo vetëm hajdut, por edhe mashtrues. Gjoja riparua stadiumin, por pasi vollët miliona euro. Nga 7 milion euro të planifikuara, thuhet se ka shkuar 17 milion euro. Akoma nuk e keni dorzuar. Përsa i takon fototekës, fondi që la qeveria juaj, është një pik ujë me atë që bëri qeverisja demokratike. Ju bët vetëm retushimin asaj që bëm ne. Ndërsa për riparimin e teatrit, duat ju them se më shumë ka kushtuar mobilimi paradhomës së zyres kryeministrore, se sa investimi për teatrin, për të cilën po mburreni aq shumë. Pra për Shkodrën nuk keni investuar asgjë zoti kryeministër. Përkundrazi, jeni kujdesur që Bashkia Shkodër të mos fitojë asnjë projekt. Këtë tashmë e din gjithë shkodranët dhe mezi po presin të kthenë reston. Megjithatë, duhet ta pranojmë se ju keni bërë diçka për shkodranët. Na ke bërë jetën më të vështirë, na le pa punë, na shkatrove biznesin, na fute në burgje, na detyrove të lëmë vendin, na vrave shpresën. Por tashmë jemi zgjuar të gjithë, të djathtë të majtë dhe gjithçka ka për të ndryshuar. Pensioni politik të pret së shpejti. Përfundon postimi i kryetarit të Partisë Demokratike Shkodër, Ramiz Çobaj.